E kuptoj. Zoti Mark, përveç asaj videokasete që do e dorëzoni në SPAK, keni dhe prova tjera që mund t'ja dorëzoni prokurorisë? Unë e di se ne kemi një grup avokatësh. Po. Që janë marrë me hetimin, me lëzimin e provave që janë në dosje, plus edhe prove indirekte që cilat fajsojnë ato që kemi pa ditë ne, dhe njëkosisht në kryonë rrethana që SPAKu po të ketë për dispozicionin se jam i bindur se do të ketë, nuk ka problem, nuk ma te përse një mujë ty. Do bëhen ekspertime, eksperimente hetimore e tjera, kanë materiale nga FBI-a, nga ambasada amerikane, do i kërkoj shteti, këto kuptat se jënë ne, që besojmë se provat janë mosët mjaftushme për ta demaskuar dhe dënuar këtë organizatë, që dretë njërës në rrugë, në mëllë dhe në njërës. Shteti asaj kohë, dhe u do i ka detyrë që të mbrojë njërësit. Jo vetën t'i vrasë, që na vrau Saliu, në më thamë qeveria Saliu, se nuk e shtek zhëgotuar Saliu. Kemi thamë në këtë po. A i si kërë minisër duhet mërë të masa që në asë një njërë të mësë ndodhë të në të shindodhën, e parë të të mërdronëte, dhe dyta fillë mësë njërës, a i kërë një situatë, një panoramë sigur është vrasje me zvetit, tjera, se dhjenë ato me mjekë me tanë.